Përshëndetje edhe sot për të gjithë ju miqtë të dashur të emisionit Papirus. Ky emision do të ketë në qendër veprën fituese të çmimit prestigjios për letërsi The Man Booker Prize. Shkrimtari i mirë e përdor mjaft mirë edhe shportën e bërllokut, thot autori fitues i këtij çmimi Richard Flanagan. Për shkak se ai ka shkruar 5 drafte të romanit The Narrow Road to the Deep North. Kështu, në vazhdim do të ndjeki momentin kur ai ka marrë çmimin The Man Booker Prize, i cili promovon veprat më të mira fiktive duke zgjedhur librin më të mirë të vitit. Ky është njëri nga çmimet më të rëndësishme të letërsisë në botë, që ka fuqi të transformojë në fakt edhe të rris në shuma maramendse pasurinë e autorit, por pa lënë anash edhe atë të botuesit. Dhe fituesi i këtij viti i The Man Booker Prize për fiksion është Ai me këtë rast shprehu emocionet e veta për çmimin të cilin thot se nuk e ka pritur. Unë nuk vi nga një vend me traditë letrare. Unë vi nga Longford në Tasmani, një ishull në fund të botës. Gjyshrit e mi ishin analfabet dhe kur nuk kam menduar se do t'jem para jush në këtë sallë të madhe në Londër si shkrimtar. Kryetari jurist Anthony Clifford Grayling thot se ky është libri të cilin autori është lindur ta shkruaj. Shkrimi i tij është i fuqishëm, elshon nga dora vetëm pasi ta kesh përfunduar, por e merr prap për pak kohë sepse i e bër pjesën ngjarjes. Pra, është një shkrim tepër i fuqishëm. The Narrow Road to the Deep North mori çmimin The Man Booker Prize në vlerë prej 50.000 pound pas 3 orësh diskutim të anëtarëve të jurisë. Kjo ishte hera e parë që ky çmim ishte i hapur për të gjithë autorët që shkruajnë në gjuhën angleze, pa marë parasysh shtetësinë e tyre. Autori i romanit The Narrow Road to the Deep North është frymzuar nga ndodhia e vërtet e të atit, i cili vdeq ditën që Richard përfundoi shkrimin e romanit. Pra kemi ndjekur kështu momentin kur autori Flanagan ka fituar çmimin The Man Booker Prize, ndërkaq komentet pasi ky roman e ka marrë këtë çmim kanë qenë se vërtet autori Flanagan e ka merituar atë. Mënyra se si ai hulumton shpirtat e personave të burgosur e të trajtuar si mos më keq është shumë prekse. Madje shkrimi i tij pra e pam që është vlerësuar të jetë i përsosur. E ideja për ta shkruar romanin autorit i erdhi në Sydney në vitin 2001. Derisa po e kalonte urën e këtij qyteti. Vepra The Narrow Road to the Deep North apo në shqip rruga e ngushtë për në thellësi të verjut nga autori Richard Flanagan është një rrëfim dashurie që hedh dritë mbi dashurinë e një doktori dhe bashkëshorte së dajes së vet. Ajo është vlerësuar me çmimin prestigjios për letërsi, The Man Booker Prize për vitin 2014. Duke marrë titullin nga një nga librat më të famshëm në letërsinë japoneze, shkruar nga poeti Matbashi, vepra e autorit Flanagan ka në qendër një nga epizodet më të njohura të historisë japoneze, ndërtimin e hekurudhës së vdekjes Tajland-Burma gjatë luftës së dytë botërore. I dëshpëruar në kampin e të burgosurve të luftës në hekurudhën e vdekjes, kirurgu Dorigo Evans është i preokupuar me aferën e dashurisë me bashkëshorten e dajes së vet, duke provuar me çdo kusht që të mbijetojë nga uria, kolera dhe rrahjet, ai pranon një letër që do t'i ndryshojë jetën përgjithmonë. Kjo ditë konsiderohet klimaksi apo pika më kulmore e veprës, për të vazhduar më tej me rrëfimet për jetën e ishrojeve të burgut japonez e korean dhe për të burgosurit australian. Romani ka të bëjë me luftën, por edhe me shumë forma të dashurisë në atë kohë. Pra ishte kjo përmbajtja e romanit The Narrow Road to the Deep North. Por në fakt, cila është arsyeja që autori Richard Flanagan i do libra dhe shkrimin? Pse ka vendosur të ketë temë qendrore hekurudhën Tajland-Burma dhe tragjedit e torturat që ndodhen atje? Si gërshetohet kjo tragjedi edhe me një histori interesante dashurie? Përgjigjet i sjell vet autori Richard Flanagan. Kur e përfundua dorëshkrimin, a e kishit ndjenjen se keni shkruar diçka të jashtëzakonshme?
Unë isha tërsisht i hargjuar, më kujtohet se ndjeva se s'kishte mbetur më asgjë tek unë, kur nuk isha ndjerë më izbrazët, për arsye se tentova që të përfshij gjithçka në libër dhe s'kishte mbetur më asgjë te unë. Kur nuk mund ta dish se si do të pritet libri, është një arrogancë të mendosh se ke bërë diçka të mirë, këtë e vendosin lexuesit. Ti mund të punosh shumë dhe të japësh më të mirën, por kur nuk mund të parashikosh suksesin e tij. Mendoj se puna e shkrimtarit është të zbulojë gjëra në shpirtin e vet dhe t'i ndajë ato me të tjerët. Zbulon gjërat e mira, por edhe të këqija, zbulon dashurinë, por edhe urrejtjen. Librat nuk janë asnjëherë vetëm, dhe kjo është arsyeja që unë i dua shumë librat dhe shkrimin. Çka ju bëri që të keni temë qendrore hekurudhën Tajland, Burma dhe tragjeditë që ndodhen atje? Baba im ishte i burgosur japonez i luftës dhe ishte në hekurudhën e vdekjes. Në një pik të caktuar e kuptova se ky ishte libri që duhet ta shkruaja. Dhe edhe po të doja të shkruaja një libër tjetër, ky i pari më ishte bërë si një mal të cilin duhet ta kaloja. Dhe më mori shumë kohë, më sakt 12 vjet. Në fakt shpesh mendohesha t'i shmangëm sepse ishte shumë e vështirë. Kjo për arsye se unë isha arritur me të atin tim i cili ka qenë shumë i dashur, por të njëjtën kohë shumë i ndikuar nga ajo që i kishte ndodhur. Ai më tregonte ngjarje të ndryshme, por kryesisht komike. Jam rritur në frymën që duhet respektuar çdo kënd, pa marr parasysh pozitën e tij në shoqëri. A keni biseduar me shumë të mbijetuar për përvojat e tyre? Derisa po punoj ky libër, unë kisha takuar e kisha biseduar shumë fëmijë familjarët e cilve ishin të burgosur të luftës. Shumica dërmuese e tyre kur nuk ishin rëfyer për këtë ndodhi, ishte një çështje për të cilën nuk kishin komunikuar shumë. Ishte e huaj. Të shkruash për shkatrimin dhe torturën e qenjeve njerëzore, të duhet të bërë sikur po jetoni një botë paralele dhe ishet gjërat nga aty. Kam biseduar për ca detajet e vogla me të atin, sepse kam menduar se pikërisht aty fshihet e vërteta, në binaret e trenit, në këmbët e zbathura që ecnin mbi to. Një ditë mora letër nga një grua, babai së cilës, sikur babai im kishte qenë një i burgosur japonez i luftës. Ajo më pyeste se në çfarë sasie e bartja këtë ngjarje brenda meje. Në fakt, unë e bartja në një masë të madhe, unë bartja plagët e tyre të tmerrshme, të cilat kalojnë te familja dhe shoqëria. Njerëzit duhet të harrojnë gjërat e këqija, por mendoj se në një kohë të caktuar ata duhet të thellohen në vetmi dhe ta shikojnë e ta deshifrojnë atë ngjarje të keqe, sepse liria ekziston në memorie. A mund të na tregoni për historinë e dashurisë në libër? Unë doja të shkruaja një histori dashurie, jo një histori lufte. Aty vjet në pash presa, njëra ndër mjetet më të ashpra, por më të mira të njerëzit, sepse ajo na mban në jetë për çdo ditë. Vërtet, dashuria është shpreha më e mirë e shpresës. Mendoj se nëse do të shkruash për gjërat e errta e të tmerrshme, mund të krijosh një gënjeshtër që orientuese, pa e lënë anash shpresën, sepse edhe në situatat më të këqija, njerëzit e ndjejnë atë. Kështu që edhe shkrimi im për të burgosurit e luftës duhet të përfundonte me një histori dashurie që të ishte sa më i vërtet për jetën reale. Për mua historia dashurisë është shumë e rëndësishme, është esenca e saj që jemi. Ajo që ka ndodhë me këtë dashuri është se spulojmë për jetësin. Doja të shkruaja një roman për shumë format të dashurisë dhe për atë se çka është dashuria, sepse ne i kemi idenë që dashuria është një forcë morale e mirësisë. Por ajo është shpesh edhe për shkatrim, shpesh na sjell shumë mizori. Në jetë ka shumë dashuri për të afërmit, për familjen e të tjerë, dhe nuk kam dashur që në librin tim të fokusohem vetëm në një dashuri. Ne jemi krijesa të dashurisë, andaj rrëfimi fillon me një dashuri erotike, por përfundon me një dashuri familjare. Sa më shumë që po më kalojnë vitet, aq më pak po e kuptoj dashurinë. Një libër i mirë të lë me dëshirën që ta rilexosh atë. E një libër i shkëlqyeshëm të bën që të rilexosh shpirtin tënd, ka thënë autori Flanagan në veprën The Narrow Road to the Deep North, të cilën e patëm edhe në fokus në këtë emision për ditën e sotme. Ajo që mbetet juve, miq të dashur, është që ta lexoni këtë vepër, por padyshim që të përcillni javë pas jave dhe emisionin tonë dhe rekomandimet që ju sjellim për të lexuar edhe vepra të tjera. Ne ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj. Programi Radio Televizionit 21 vazhdon edhe më tej.